Nëse i klasifikojmë, doktor Arjan, frakturat tek fëmijët edhe tek të rriturit, ku është më vështirë trajtimi? Te cila kockë? Tek këto më të pjekuna, këto më unë kisha ndoa shumë thjesht. Frakturat e fëmijëve është trajtimi shumë më i lehtë. Më i lehtë, edhe më i shpejt ndoshta. Edhe është shumë më i shpejt. Trajtimi të frakturat e fëmijëve, domethënë është qaq i shpejt, qaq i mirë, sa që na ka një herë edhe e shohim në radiografi që ndoshta nuk jemi me të kënaqur qysh është bërë repunimi një frakturës, mirë po me periudha kohore e shohim që ajo frakturë është u zhvillu shumë mirë. Frakturat e fëmijëve trajtohen edhe shumë ma lehtë. Do më thënë, shumicën e rasteve, ose në veç një disë raste specifike trajtohen me mënyra tjera, shumica fraktura trajtohen me disa titela të titanit, që në fakt në gjuhën profesional janë kishë në drejtë, që ato futen dhe repunohen. Po du me përmend ndoshta në një rast që në një kurs që kam qenë për trajtimin e frakturave të fëmijës në Gjermani, që është si pjesë specializimit, është shumë e thjesht në një podium ku ishim shumë mjek dhe trajtimi frakturave që ajo na spjegoj që është marrë me shumë studime, do më thonë mbetëm na pak të jo të kënaqur me përgjigjet që i kemi. Pyetjet ishin radiografi që na u prezantojshin dhe na thoshin sa përqind mjekëve janë për me operu këtë frakturë dhe sa përqind e mjekëve dhe në keq që ato një pitun në ndoshta edhe unë konë që plot herë e kom dërgu dorën që kjo duhet më operu dhe ishin fraktura shumë të dislokume dhe kur e shikon në shikim të parë do më thonë vrihet që këto duhet më operu se është shumë lartë. Mirë po gjatë atij studimit erdhi në përfundim që ato fraktura janë trajtu pa operacion dhe është bën një ngjitje qaq e mirë sa që asnjëri prej neve nuk ka qaq me të vërtetë, do më thonë, që kjo e bën që frakturat e fëmijët janë shumë lehtë të regenerueshme në periudhë kohore. Qysh kisha me definu këtë sen? Kjo i bjen që një frakturë të fëmijës nuk duhet asnjëherë me u neglizhu. Një trajtim që duhet më u dhonë, për mos me ndodh ma vonë komplikimet, edhe pse presim që këto duhet më trajtu, mënyrë operative, po flasun gjithmonë, do më thonë, tu mos e haru as edhe një herë trajtimin konservativ. Ndoshta na bisedu ma shpejt, mirë po që thash që janë format e trajtimit frakturave nuk janë veç operacionet, fatkeqësisht unë në përvojën tem është pjesa operative që e kum bërë shumë, mirë po i bjen, do më thonë, kjo është një diçka që duhet gjithmonë me pas edhe trajtimin konservativ, që është mobilizimi i dy nyjeve të çdo frakturë.